Prokuroria e Firit ka dërguar për gjykim Orges Xhelilin, autorin e plagosjes së ish kryebashkiakut të Divjakës Fredi Kokoneshin. Xhelili akuzohet për vepra penale, vrasja e funksionarëve publike mbetur në tentativë, plagosja e rënd me dashje dhe prodhimi, mbajtja, blerja apo shitja pa leje e armëve të ftohta. Më 11 nëntor 2022, pas një debati me kryetarin e bashkisë Divjak, Fredi Kokoneshin, Orges Xhelili e plagosi me thik bashkë me shoferin e tij. Autori i dyshuar i ngjarjes së rënd, Orges Xhelili, ka qenë ish punonjës i IT-s në bashkinë e Divjakës, dhe pikërisht kjo dyshohet të jetë arsyeja e konfliktit pasi kryebashkiaku e ka hequr nga puna atë. Në të njëjtën kohë, Fredi Kokoneshi kishte transferuar bashkëshorten e Xhelilit nga drejtuese e poliklinikës së Divjakës për në qendrën shëndetësore të fshatit Tërbuf. Ngjarja ndodhi gjatë kohës që Kokoneshi kishte dalë për inspektim. Xhelili u afrua dhe ofendoi, ndërsa më pas debati mes tyre degradoi në përdorimin e thikës nga ana e autorit. Me agresorin fillimisht u përle shoferi Gazmend Bullari për të mbrojtur kryebashkiakun, ndërsa të dy morën plagë në trup.